إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit a.s. të nderuar dhe të respektuar miq, po takohemi në vazhden e serialeve tona në kuadër të programit ton istigfari dhe duaja. Porosia e sodit është istigfari e pengon denimin. Denimin e Allahut i cili mund të bjen për mine, istigfari bëhet shkak i cili bën preventiv dhe e parandalon denimin dhe hidrimin e Allahut. Thot Allahu te baraka wa taala në Kur'anin famlar të surën Enfal, ajetin 33, thot Allahu jalla wa ala: "Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim." Allahu nuk do t'i dënon ata derisa ti o Muhammed ti jesh prezant në mesin e tyre. "Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Dhe se Allahu nuk do t'i dënoj ata deri sa ata të kërkojnë falje. Të ndruar vëzër dhe motra, me lejoni edhe njëherë nga dalë dhe në qëtësi të analizojmë ajetin 33 i cili vjen prej surës Enfal. Allahu fuqiplot po i drejtohet pejgamberit a.s. dhe po i thot: deri sa ti o Muhammed të jesh në mesin e tyre, Allahu nuk do t'i dënoj ata. Dhe mundësia e dytë që ne nuk dënohemi derisa ata të vazhdojnë të kërkojnë falje nga Allahu, Allahu nuk i dënon. Thot Ebu Musa el-Eshari radiallahu anhu: "Kana lana emanani." Thot Ebu Musa, ne i kena pas dy besa, ose i kena pas dy momente sigurie. "Dhahaba ahaduhuma," njona na ka ik. Momentin kur pejgamberi o dalë prej kësaj dunjaje, atëre neve na mungon një siguri, se deri sa pejgamberi ka qenë prezent, Allahu nuk i dënon. Njerëzit deri sa pejgamberi alajhissalam është prezent në mesin e tyre, për shkak të hatrit të madh të pejgamberit alajhissalam. Ndërsa na ka mbetë siguria e dytë, nëse dëshirojmë të mos dënohemi, duhet ta aktivizojmë dhe ta vëjmë në funksion këtë sigurinë e dytë. Siguria e dytë është istigfari. Deri sa ne kërkojmë falje te Allahu, Allahu nuk na dënon. Përndryshe Allahu do të na shkatron. Andaj, kërkimi dhe shpeshtimi i istigfarit parandalon denimin dhe hidrimin që mund të na vi nga Allahu, Allahu na rujt ja Rabbi. Një fryt dhe një rezultat tjetër i istigfarit është se istigfarit të bën të hysh në xhennet. Allahu na mëson xhennetin neve dhe prindërve tan. Thot Allahu te baraka wa taala në surën Ali Imran, ajetin 133, 134 dhe 135: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Dhe ju nxitoni dhe ju të gjithë shpejtoni tek Zoti i juaj duke kërku falje nga ai. Do të thotë Allahu na porosit që ne të shpejtojmë në kërkimin e faljes nga Zoti ynë. "Wa jannatin 'arduha as-samawat." E nëse ne kërkojmë falje dhe shpejtojmë nxitojmë në kërkimin e faljes nga Allahu Dhul Gjelal, dhe nëse Allahu neve na fal, atëherë çfarë na pret? "Jannatin 'arduha as-samawat wal ard." Na presin xhennetet ku gjerësia e tyre osa gjërësia e qeve dhe e tokës. O iddet lil muttëkin, e këto gjennete me këtë gjërësit madhe, Allahu i ka pregadit për njerëzit e devatëshëm. Allahu na bofë për njerëzve të devatëshëm, dhe pastaj vazhdo në ajeti 134 dhe 135, ajo e cila është neve që ka na intereson dhe është poenta e jon, është se istigfari, kërkimi i faljes, respektivisht nëzitimi
në kërkimin e faljes nga Allahu Gjellë wa Ala, neve na mundësan dhe është faktor shumë i rëndësishëm që na bën të mundur me hyrë në xhenetet e Allahut. Allahu na mëson xhenetet neve dhe prindërve tanë dhe mbar muslimanëve insha Allahu Teala. Allahumma amin. Dhe një fryt tjetër dhe një rezultat tjetër prej fryteve dhe rezultateve të istigfarit është se istigfari i ngrit gradat e tua në ahiret. Nëse dëshiron që gradat e tua të ngriten vazhdimisht në ahiret, atëherë kërko falje nga Allahu Dhul Gjelal dhe shpreshtoje istikfarin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet të cilën transmeton Ibn Majah dhe Imam Ahmedi edhe Sheikh Albani e konfirmon si të vërtet, thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rajula la turfa'u darajatuhu fil jannati fa yaqulu anna li hadha fa yuqalu bistighfari waladak lak. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ju lutem, miqtë të nderuar, dëgjojni këtë hadith të bukur. Thot Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nesër njeriu i ngriten gradat e tij në xhennet. Aq shumë i ngriten gradat e tij në xhennet, saqë njeriu fillon të habitet dhe të çuditet me vetveten e tij dhe për një moment thot, "Anna li hadha? Çfarë po ndodh me mua kështu?" Çuditet thot, unë po ngritën gradat e mija, prej nga kjo po mvjen? I thojnë me lesht, po ngritën gradat e tua në gjennet, për shkak se fëmijët e tu po kërkojnë falje për ty. Ky njeri ka vdek, bistighfari waladaka lek. Fëmijët e tu që i ke lënë në dunja, pas teje, po kërkojnë falje dhe po bojnë istighfar për ty, për ata Allahu, po ngrit gradat e tua në gjennet. Andaj, mos të ngurojmë, të kërkojmë falje për prindrit tonë, pavarësisht a i kemi të gjallë apo i kemi të vdekur, se do të ngriten gradat e tyre në ahiret dhe njëherit ne do të pastrohemi dhe do t'ju dalim hakut prindrëve tonë në një formë, në një mënyrë, nga se ne a priori parimisht ne nuk mundemi asë një herë të barazohemi dhe t'u dalim prej hakut prindrëve tonë. Mirë po, duke kërku falje ne për prindrit tonë, arim të marim dy të mira. E para, ngritën gradat e tyre në ahiret, inshallah, dhe dyta, ne lirohemi prej barës së përgjësis dhe obligimeve që ne e kemi karshi prinderve ton. O Zotin, na fal neve, na i fal prinderit ton dhe mbarë muslimanët në ditën e gjykimit. O Zotin, mos na turpro nesër në ditën e kiametit, mos i turpro prindrit ton dhe mos i turpro besimtarët. Ja Rahimu, ja Rahman, o Zotin, na fal neve, na i fal prindrit ton dhe mbarë musliman. O Zotin, na prano pendimin dhe faljen ton, na mundëso që të pendohemi me taube të fuqishme dhe të sinqert, na mundëso që të kthehemi një mend të këti, nga se ti ai i cili e don faljen, ti ai i cili e pranon pendimin dhe mëshira jote është gjithë përfshirëse, na mbulon me mëshirën tënde, ja Rahimu, ja Rahman, deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.